ke dosht me u hedh vet prej lartë? Më është përgjigj veç me jo, e kom pyet masneja a të ka shty dikush, prap më është përgjigj me jo. Me nis me njëherë mas thirrjes edhe nuk është shumë, nashta një minutë diçka, po sot nuk e di. Na e di që kur kemi shku janë konë 2 vetura, edhe mbrapa njënës vetur te parkingu ka qenë e vendosur e shtrime pacientja për neve. Fillimisht e kom pyet për emër mbiemër. Qysh ke bisedu me ta? Në gjuhën angleze, që në vend ngjarjes u kanë krejt gjama, toka. Kur jemi shku si ekip, ajo ka qenë e vetëdijshme, ka qenë tu lëviz. Gjatë rrugës kom bisedu me pacientët. A ke dosht me u hedh vet prej lartë? Më është përgjigj veç me jo, e kom pyet masneja a të ka shty dikush, prap më është përgjigj me jo. Më është përgjigj që ka dhimbje të shpinës, ka dhimbje të këmbëve, masnej ka thonë që kam dhimbje të trupit, kam nevojë me pi ujë. Më thonë gjatë të kohës jemi konë tu e monitoru, edhe nuk gjatë kësaj kohe nuk i kemi lanë me lëviz, sidomos pjesën e këmbëve. Më thënë nuk konë sa ma stabil. E kemi monitoru vazhdimisht në frymërje, sa ka frymërje, sa ka puls, veprimet tona, përpos imobilizimit që është dosht me i bë pacientit dhe i kemi bë, dhe më thënë ka qenë e shtrime në pari, ka pas qafore. Pse nuk je paraqit vullnetarisht, qoftë policia, prokuroria, sepse këtu janë të thirrur, këtu janë organet e shtetit? Po, unë faktikisht kom mendu që mundet me thirrë dikush, qoftë policia, qoftë kushta. Dikush qoftë policia apo prokuroria. Nuk ka ndodhur edhe për mua mas ne ju kanë pjesë e kryme. Këtë pjesës qarova, do me thënë është edhe si protokoll, edhe është si urdhër që gjithmonë ka me u jep kundër dhimbjes. Çfarëdo lloj dhimbje që është, sidomos në pjesë traumatike.